Unë jam profesor doktor Skënder Kodra, mbaj grade më të larta amerikane edhe botërore, jam psikiatër në zanat, dhe akademia jonë është formuar para 20 viteve, ku të gjitha kombet edhe kombësit që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata kanë një akademi. Pra ne vendosim edhe neve, kemi një akademi, nuk jemi të fortë sa ata sa që janë, por i kemi të gjitha drejtat tona, me drejt bashkëpunimi në Amerikë, në Tiranë, Prishtinë edhe Shkup. Kjo është ajo përmbledhja e gjitha struktura dhe problemeve. Cila është më e rëndësi, çka bëjmë për çdo problem që është madhor, për çështje kombëtare, si për shembull Lumi Radikës që ishte. Atëherë na ndërhym. Arrestimi i Ramos Haradinit në Hagë, neve u morën me Hagën. Macedonia që e bani enciklopedin me pseudo shkencëtarë dhe edhe atë ndalum e tërheqëm. Për ne kjo është pak a shumë më tepër, merremi me çështje më tepër madhore. Grupi Kumanovës që ishte, unë isha në Kumanov para 3 muajve, isha dhe dje, kështu që merremi me këto punë, kjo është puna jonë. Shqiptarët kemi në arsye pse ko marrën këtë konferencë është se mas pakti kanë të drejta, ose mohohet të drejta, janë shqiptarët me të vegjës për shevës edhe këty në trojeve. Jemi të vetëdijshëm edhe si duket, të gjitha kushturet që ka Shqipëria, Kosova, tash juve i ka i pësërin këtë agresivitet edhe këtë hamulli edhe pasiguri që ndihet edhe shpërngullet e mëdha dhe këtë në mërëngër shumë. Ata është një shoqat atje që merret me Prosheven edhe do t'jetë një njerim i madh që ju njofta juve këtu që t'ja përcjelli këto mesazhe atyne. Unë marr pjesë edhe në ata janë djemë shumë të mirë, munohen për çdo gjë që ka problem, për shembull trojet e juja, edhe përfaqësojnë me unitet Prosheven Bujanovcën në këto troje. Sa e shihni rolin e tanishëm të Shqipërisë dhe Kosovës kundrejt të shqiptarëve në energjinë të Preshevës? Më thënë të drejtën në Shqipëria dhe Kosova, Shqipëria gjithmonë ka dhënë, ka kontribu për Kosovën për gjitha trojet, asa ka mund. Gjithmonë ka pas vend për më mirë. Por jam i dëshpëruar në qeverinë e Kosovës për arsye se këta djemë e këtyne trojeve luftun për pavarësinë e Kosovës, me një shpresë që kur ta kemi lirinë, kemi mundësi më tepër bashkëpunimi, fatkeqësisht kjo diçka nuk ndodhi ashtu se e pritshim. Por gjithmonë na duhet që t'ja vëmë në dijeni që na jemi këtu. Edhe puna jonë është ata që nuk dojmë në ndëgjuar që mi avun ka një gurin në pinga që ta vret, që me thënë neve jemi këtu, është ka në mungohet kjo ose ajo tjetra. Kështu që jemi të vetëdijshëm për vujtet e sakrificët që jeni ka i bëni. Do flitet për drejtat e njerëzit. Jo vetëm këtu ku jemi, ku gjitha drejtat mohohen nga qeveria e Serbisë. Drejtat e njerëzit nuk respektohen. Edhe pse shtetet i kanë nënshkruar këto konventa, atëherë çka ndodh? Ndodh për arsye se këta nuk i respektojnë. Si shembull, unë kam përgatit ose 15 profesorë të akademisë që unë e përfaqësoj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, njëkohësisht edhe juve që këtu të fillu në Shqipëri, Kosovë edhe Shkup, është të bëni punim shkencor, por këtë punim shkencor është të bëjë për Kombet e Bashkuara edhe për çdo senator dhe ta ketë në tërkullinën e punës. Unë jam shkretarit të forumit zoti Idrizit, edhe më tha, more doktor, kjo është anglisht, a ka mundësi më na folë shqip? Prandaj unë do të flas shqip. Por këto ne shqiptarët më shumoshin vesh sot në veti, me vesh nestra, kurse me duhet, na duhet të kemi
vetëm fakte, konkrete, për ato që ka ndodhë me trojtë shqiptare, për ato që ka ndodhë me universitetet tona, për ato që ka ndodhë në spitalet tona, edhe prandaj unë i dhuroj shoqatës një kopje që ta keni juve, por unë këtë do të përcjellim New York Times, gazeta më prestigjioze që me është botërore, e ka marrë përsipër që punimet e këtij kongresi që të reflektohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj unë ju falenderoj juve, kryesinë edhe të gjithë. Kur kam bërë 14 vjeç, kam kaluar të gjitha burqet e Kosovës. Kur kam bërë 16, më thanë çka bëjmë me këtë se tonë në Hoxhë. Unë nuk e dësha në Hoxhë, e dësha kombin, e dësha Shqipërinë. Atëherë më qumë në CZ në Beogradit, ku takova profesor Halil Demi, një profesor i nërua, në Borë. Dhe ma vonë, u të truar, edhe 21 vjeç ika në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kurse kam 6.000, edhe një jetime kam marrë në spitali ishte shqiptar, edhe dëshë me adaptu të tujtë, edhe më thëtë gruja, për ne kemi 6, që si të me marrë të këta. Këte e rriti une, edhe e paksova me emrin Besnik. Po të besim në gjallë, që sa të jam unë gjallë, kam të deshtin fëmijët e mi. Edhe sa Besniku në du më shumë se sa tjerë. Pra mena, vlerat që komi shqiptari ka, i ka dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra neve Amerika në aton, njerëzit e Amerikës në dojnë, nuk ndryshojmë shumë shqiptar nga vlerat amerikanë. A duhet me bërë gjëna të nga? Jo, më kujtojt një rast Brian, një fëmijë 8 vjeçar. Edhe mësuesja i paska thënë që njerëz të vdesin në Afrikë për arsye se s'kan ujë të pastër. Edhe kur shkon te shtëpia i thotë nënës së babës, unë do ta marrë një pus, një bunar në Afrikë. Ama do të lutem në mëni diçka. Nëna jep diçka, baba, agjallar, ja filon, edhe i ledhi parët $500 për ke ai bunar në Afrikë. Edhe i ledhi këto dhe i qëjnë. Ky djalë sot është një ndër ata, sa është 27 vjeçar, ku kontribon më shumë për të drejtat e njeriu edhe në botë. Pra mena gjithmonë, secili prej nesh ka obligim. Ka obligim. Se njetë, kur të lindim, na lindim të gjithë barabartë. Atëra s'ku kush nuk ka drejt llogarinë e tjetrit të përfiton. Neve na i mohun shkollat, na i mohun spitalet, na i mohun të gjitha drejta. A kanë të gjitha këto faje, a i takojnë vetëm, a kemi neve ndonjë gjallë që nuk shka? Po, kemi shumë qka. Duhet një bashkëpunim, ma i thukt, një besim, ma i thukt, këteja thash Mojsil, këteja thash Ali Ahmetit, këteja thëmë Berishës, këteja thëmë qëtë gjithë. Punë e emë. Sa të unë e gjallë, unë jam shërbimin e juj, shërbimin e kombit tim.